Sigurisht detajet bëjnë diferencën kur vjen puna tek konspiracionet globale, por le të marrim me radhë ato. Duke ftuar fillimisht dy njohës të çështjeve ndërkombëtare, kemi zotin Çipa dhe zotin Çika. Emilio Çika më saktë dhe Akrit Çipa, mirëmëngjes të dyve, mirë erdhët. Mirëmëngjesi. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi që ju kemi këtë mëngjes, shpresojmë ti të kemi ti bëjmë miq të emisionit ton sepse shpeshherë rrahim edhe çështjet ndërkombëtare dhe pse Flavia nuk i ka shumë. Shumë për zemër. Gjithsesi, le të përpiqemi të kuptojmë se çfarë ndodhi në takimin e dieshëm Putin Biden. A e ndryshon ai situatën gjeopolitike në të cilën ndodhemi, edhe pse nisi pak me armiqësi, duke pasur këtë parasysh cilësimi që Biden i bëri kohë më parë Putinit si vrasës. Cilat ishin rezultatet dhe si do ndikojnë ato në gjeopolitikën botërore, sigurisht edhe në rajonin e Ballkanit? Zoti Çika i pari? Okej, edhe një herë faleminderit për ftesën. Edhe rastësia ishte që na ndryshon vetëm një gërm në emër, Çipa me Çika. Kishte në lidhje me takimin e dieshëm ose samitin ndërmjet dy shteteve dhe takimin e shumë pritur të dy presidentëve Biden edhe Putin. Do doja të theksoja diçka në lidhje me pyetjen tuaj. Ajo që pyetët është se nëse do ndryshoj diçka. Urojmë të ndryshoj diçka, megjithatë edhe pritshmëritë nga të dy presidentët nuk ishin dhe kaq të mëdha. Megjithatë u hodhën hapat e para për, le të themi, një zbutje të situatës ndërmjet dy vendeve. Flasim për një situatë e cila ka disa kohë, e cila është e tensionuar. Do thoja, madje në rastet të caktuara më tepër se tensionuar. Megjithatë, kemi një takim i cili dha disa rezultate të caktuara, ose të paktën dha disa stimuj për të vazhduar bisedën, për të vazhduar diskutimin ndërmjet dy vendeve, dhe besoj se më e rëndësishmja nga të gjitha ishte vendimi ndërmjet dy presidentëve për të vazhduar atë që është, ose që ata e vlerësuan si qëndrueshmëria strategjike ndërmjet dy vendeve. Kemi një kthim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës përsëri për interesin ndërkombëtar. Është ata që kanë ndjekur politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës gjatë të paktën 10 viteve të fundit, kanë vënë re dhe vjet re në marrëdhënie ndërkombëtare që kemi një tërheqje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga arena ndërkombëtare. Një tërheqje për kryesisht drejt politikës së brendshme, ose dhe e vënë re kjo akoma më shumë gjatë presidencës së mëparshme të zotit Trump. U marrëdhëniet me aleatët. Nëse do kemi parasysh që presidencën Trump jo vetëm një tërheqje drejt çështjeve lokale, nëse mund t'i quajmë kështu, ato të Amerikës së brendshme, por megjithatë edhe një mungesë prestigji të paktën në performancën e zotit të Trump, edhe në atë rast kur duhet të vendoste veton pak me mungesë suksesi dhe finese ndoshta, apo edhe fuqi, thjesht pak dhunë, po jo ajo diplomacia amerikane që kemi parë të fitojnë në situata të tilla. A është një rikthim të hegemonisë diplomatike amerikane ky? Presidenti Trump ka qenë një president zhvlerësuar gjerësisht si një president atipik. Nga ana tjetër, presidenti i zgjedhur dhe shtakimi, pa duhet të thënë që shtakimi pari i zotit Biden jashtë Amerikës, mos të harojmë që kishim një samit në Britaninë e Madhe, më pas në i G7-s, më pas kemi takimin me NATO-n dhe ishte takimi i tretë i rëndësishëm dhe ndoshta edhe më i rëndësishmi nga të tre me presidentin Putin. Ajo që do thoja është që vërtet presidenti Biden është brenda asaj që mund të themi në ujësh në ujrat e tij. Pse? Presidenti Biden nuk duhet të harrojmë që ka qenë për një periudhë përveç se pjesës që ka qenë zëvendës president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është marrë shumë me politikën e jashtme në atë periudhë, është një president i cili për vite të tëra ka drejtuar, ka qenë antar dhe më pas ka drejtuar Komisionin për Politikën e Jashtme në Kongresin Amerikan. Kështu që është një figurë e cila e njeh mirë arenën ndërkombëtare, është njohës shumë i mirë i politikës së jashtme dhe këtë po përpiqet që ta tregojë me në takimet e para të cilat po bën jashtë Amerikës. Ju do të thotë Çipa?
Mendoj se për t'ju referuar pyetjes që bëhet pak më parë, mendoj se sistemi ndërkombëtar u fragmentarizua shumë mbi të gjitha pas 2014-s kur Rusia filloi sulmin ndaj Ukrainës, ndërkohë Kina shfaqi ambicjet të mirëfillta globale që t'i kalonin ambicjet rajonale të saj me cilat ishte njohur Washingtoni deri atëherë. Dhe përpara këtyre kushteve ishte normale një ulë tërheqje e Amerikës edhe për shkak të ndryshimeve ekonomike në arenën globale. Nëse flasim për rikthimin diplomatik të Amerikës, kjo është një tjetër çështje. Ndryshon, nuk po kthehet Amerika si hegemon, por tashmë po kthehet përsërisht një lider në demokracitë më dha dhe në fuqitë më dha. Është një objektiv i deklaruar i zotit Biden që gjatë fushatës presidenciale për të mbledhur së bashku demokracitë, për të rritur fokusin e tij pikërisht tek aliancat demokracive. Një nga premtimet e tij ka qenë samiti i demokracive, u përmend shumë gjatë gështatës, në komunikatën e gështatës, por edhe gjatë takimit të NATO-s, samitit NATO-s, pikërisht ky element i fortë, demokracia, lufta ndaj sistemeve autoritare dhe specifikisht Kinës dhe Rusisë. Mendoj se në samitin me zotin Putin është shumë e rëndësishme, ai që tha kolegu, pikërisht që u vendosën disa ura komunikimi normale diplomatike, rikthimi ambasadorëve në dy shtetet respektive është shumë e rëndësishme, qoftë edhe për kthyer një normalitet në dialog dhe në komunikim, por shpresa që të ketë dhe rikthim të dialogut në hautat e tjera institucionale, për shkak se ka pasur jo vetëm largimi ambasadorëve, po edhe në institucione ndryshme kanë rreshtur komunikimet me homologët e tyre në Moskë dhe në Washington. Kjo është kthyer në rreziqe në çështjet e sigurisë padyshim, por edhe në keqkuptime të ndryshme në raport me situatat në Europë kryesisht. Besoj se zoti Putin ka treguar dhe ishte një sinjal veprimi agresiv që bëri ndaj Ukrainës, ishte një sinjal që donte t'i lëshonte Shtetet Bashkuara pikërisht për para një samiti që e aspironte zoti Putin për të legjitimuar rolin e Rusisë si fuqi të madhe, ndërsa zoti Biden mendoi se nuk ishte rastishme që takoi pikërisht partnerët europian, theksoi marrëdhëniet transatlantike dhe besoj se u koordinua me aleatët në Europë pikërisht përpara samitit me zotin Putin. Mendoj se është një agjende e konkluduar dhe me Brukselin, me Gjermaninë, por edhe me Francën dhe mendoj se i ka shërbyer disi një lloj sigurie të ri për të rirë në kontinentin tonë për angazhimin amerikan dhe për faktin që Amerika është rikthyer në fokusin e marrëdhënieve transatlantike. Po, megjithëse përplasja e madhe siç e thatë edhe ju akri mes Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe gjithë le të themi krahut perëndimor me Rusin ishte 2014 le të themi me Ukrainën dhe atë që ndodhi në Krim gjatë ditës së djeshme, rezultatet le të themi pozitive ishin bashkëpunimi për armët bërthamore, çështjet e sigurisë kibernetike, sigurisht ishte edhe një paralajmërim i Bidenit ndaj Putinit në lidhje me Aleksej Navalnin dhe fatin e tij, jo vetëm politik por edhe fizik. E ndërkohë që gjatë takimit të G7-s por dhe të NATO-s u pall armik i aleancës perëndimore Kina, po ndërkohë edhe Rusia. Ky takim i djeshëm me këtë lloj mbarimi ose le të themi epilogu asmish as peshk, po gjithsesi le të themi pozitiv nga ai që mund të pritej. A mos tregon një lloj aleance të fshehtë që mund të ketë bërë ose një pakti që mund të ketë bërë Shtetet Bashkuara të Amerikës me Rusin përkundrejt Kinës? Pra kjo qetësi e këtyre marrëdhënieve, a mund të tregojë që Rusia në një farë mënyrë ka kaluar me Amerikën në këtë luftë globale që ka shpallur perëndimi i Kinës? E fillon me zotin Çika dhe më pas me Çipën. Të thoja që sot të jetojmë në një botë e cila është shumë e ndryshme nga ajo gjatë luftës së ftohtë. Flisnim për një botë e cila ishte dypolare me dy qendra të mëdha, Shtetet Bashkuara të Amerikës nga njëra anë dhe Bashkimin Sovjetik nga ana tjetër. Shpeshherë njerëzit e barazojnë sot Federatën Ruse me Bashkimin Sovjetik. Nuk është Bashkimi Sovjetik. Nuk është Bashkimi Sovjetik qoftë në ideologjin, qoftë dhe në forcën që ka patur ai shtet. Nuk duhet haruar që Federata Ruse është, në gjithse është shteti me shtrirje më të madhe territoriale në botë, ka humbur pas shpërbërjes së nga Bashkimi Sovjetik, ka humbur një pjesë të mirë të territoreve që sot janë ish Republikat Sovjetike. Nga atë tjetër do thoja që e them këtë në aspektin e rëndësisë së shteteve,
Në anë tjetër kemi një kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat vazhdojnë të jenë një pol ose poli më i rëndësishëm në botë, por kemi dhe në anë tjetër lindjen e poleve të tjera, të cilat janë po jashtëzakonisht shumë të rëndësishme, pikërisht Kina nga njëra anë, por kemi edhe lindjen e disa shteteve ose përpjekje në disa shteteve për të ngritur në arenën ndërkombëtare dhe për të faktorizuar si që janë vëndet të tjera si që është India, do tentoja të thoja. Në lidhje me atë që cekët është siguria kryesisht kibernetike, ishte një nga temat kryesore ndërmjet të dy presidentëve dhe kryesisht e prekur nga presidenti Biden. Pse? Mos të harojmë që Rusia u akuzua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një shtet i cili ndikoi në zgjedhjet amerikane, në zgjedhjet për presidencën, jo vetëm në këtë zgjedhje, por si skandal kryesisht ose si akuza kryesisht nisën në zgjedhjet e mëparshme presidenciale, në ndikimin në fushatën e i sekretares të shtetit Hillary Clinton, dhe vazhdoi sigurisht edhe me akuza gjatë zgjedhjeve të nëntorit të vitit të shkuar për zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Madje zoti Biden i paraqiti një listë të caktuar zotit Putin me targeta të rëndësishme strategjike brenda Amerikës, por edhe brenda Rusisë, ku janë target jetësor për të dy shtetet dhe që nuk duhet të preken nga sulme kibernetike të faktorve dhe elementve të ndryshëm kriminal si që u paraqitën nga zoti Biden. Nga ana tjetër, duhet të thëmë gjithashtu se megjithëse kemi një takim i cili nxori në pah disa ose u paraqitën disa problematika të cilat u vendosën në një rafsh diskutimi, duhet thëmë që ato ndarjet e mëdha ndërmjet dy vendeve vazhdojnë dhe janë. Diskutimet do vazhdojnë sepse nuk mund të zgjidhen me një takim ndërmjet dy presidentëve apo edhe shoqëruesve të tyre. Mos harojmë që dy presidentët u shoqëruan nga ministrat e tyre të jashtëm dhe në takimin kryesor. Dhe duhet thëmë gjithashtu se në lidhje me atë, në qofë se ka një aleancë të fshehtë ndërmjet dy vendeve, ndërmjet Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë kundër Kinës, duhet thënë që në marrëdhënie ndërkombëtare dhe të paktën në qasje të realiste, çdo shtet përpiqet që të shtrijë ndikimin e tij dhe të përfitojë sa më shumë në përpjekjen e tij për të shtrirë ndikimin edhe në vendet e tjera. Në rastin konkret duhet thënë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në një le të themi në një situatë të vazhdushme për plasje me Kinën, për çështje të ndryshme, dhe nga ana tjetër, Rusia, megjithse jo në të njëjtën stad, prap ka ato përplasjet me Kinën, të cilat duhet thënë dhe duhet qartësuar. Nuk e thash kot atë që sot kemi dy, përveç se poleve të ndryshme, kemi dhe nuk funksionon bota në të njëjtën ose në përplasje në ideologjike. Pra, të gjitha shtetet, e veçojmë Kinën në rastin konkret, me gjitha të është prapë për të diskutuar, funksionojnë brenda një sistemi ekonomi neoliberal. Dhe ajo e cila është më e rëndësishmja është pikërisht shtrirja e tregut. Dhe lufta më e madhe dhe përpjekja më e madhe e ndikimit të shteteve bëhet pikërisht për shtrirjen e ndikimit në treg dhe në përfitimin e tregjeve. Zoti Çipa, para pyetjes fundit, ju lutem. Mendoj se interesi strategjik i Shtetit Bashkuara është që të arrijë një farë normalizimi të marrëdhënieve me Rusinë në mënyrë që të mos shpërqendrohet me Rusinë, por të merret realisht me Kinën. Pas 2016-s pati një zhvendosje strategjike të vëmendjes nga
nga gjithë ekspertiza në Washington dhe gjithë ata të angazhuar në bërjen e politikave të jashtme nga Rusia te Kina, duke konsideruar atë si rrezikun më eminent për hegemoninë amerikane dhe si rrezikun më konsekuent për të gjitha interesat e drejtë për drejtë amerikane në Europë, por dhe në vëndet të ndryshme të botës, në lindin e largët, në Afrikë, rishtazi, në lindin e mesme, ku ka Kina një mundësi penetrimi dhe një tentativë për të hyrë, pra në të gjitha rajonet e ndryshme të botës, është par Kina, rritja e Kinës, rritja ekonomike dhe ambicjet e Kinës për një rol të rëndësishëm në sistemin ndërkombëtar. Si pjesë e kësaj zhvendosje, mendoj se pikërisht vjen dhe takimi me i zotit Biden me zotin Putin, mendoj se zoti Biden ka dashur t'i ofrojë zotit Putin garanci që Amerika nuk është interesuar për një luftë me Rusinë, nuk është interesuar për të rritur konfliktualitet ndërmjet tyre dhe besoj se ka qenë pikërisht ky objektivi kryesor i samitit ishte bërja e qartë e këtyre objektivave, bërja e qartë e faktit që nuk do tolerohet agresiviteti rus në kontinent. Për shkak se acarimi me Rusinë përpara me Ukrainën përpara pak muajve rritja e madhe e ushtarëve dhe armatimeve për krah kufirit të Rusisë me Ukrainën u pa me shumë shqetësim në Kiev, po u pa me shumë shqetësim për gjatë gjithë kontinentit evropian dhe në Washington. Besoj se zoti Biden i ka bërë qartë që Europa është një vijë kuqe për të, besoj se i ka bërë qartë Rusisë që është e angazhuar dhe dëshiron marrëdhënie në mos të mira të pak normale, por nuk do të tolerohen qëndrimet tila agresive, qëndrimet tila malinje që kërkojnë të destabilizojnë kontinentin dhe të krijojnë një dëm të madh tek interesat e përmbashkët transatlantike. Në këtë sens besoj se është normale dhe zhvendosja e vëmendjes së NATO-s deri diku te Kina. Ishte përfshirja e saj në komunikimin e përbashkët, por sikur se u përmend nga sekretari i përgjithshëm i aliancës, zoti Stoltenberg, përpara 18 muajsh Kina përmendi vetëm një herë dhe përmendi Shkarazi, tashmë ka një fokus përmendi mbi 10 herë në komunikatin e përbashkët dhe duket që është dhe objekti i qëndrueshëm i bisedimeve. Trumpi duket se ka pasur të drejtë në lidhje me Kinën, të paktën në mos për gjërat e tjera, duket se është në një mendje edhe Bideni më në fund. Apo jo. Ja? Në raport me Kinën gjithmonë. Do më thënë, Trump i them, ka pasur të drejt gjatë këmgulljes së ti, gjatë pandemisë, po dhe më parë duke e konsideruar Kinën si një vënd, le të themi, armik dhe aspak. Ishte një zhvendosje befte e vëmendjes drejt Kinës nga zoti Trump, po duke si kur në sensi mafat gjatë është legitimuar dhe po të shikojmë edhe leadershipi sot i politikës jashtë amerikane, zoti Blinken për shëmbu, nuk është eksaktësisht ofensiv ndaj Rusisë, edhe ai është ka zhvilluar tashmë pikpamjet e tij dhe duket që është përqendruar te Kina. Besoj se një rol kryesor në këtë pikë ka edhe zoti Jake Sullivan, këshilltari i sigurisë kombëtare, edhe ai është shumë i fokusuar tek çështja e Kinës dhe duket sikur gjithë leadershipi i Këshillit të Sigurimit është i Këshillit të Sigurisë Kombëtare është fokusuar tek Kina, tek dëshira për të përmbajtur Kinën, por dhe dëshira për të evituar mundësitë e përshkallëzimit të përplasjeve me të. Kuptoj. Pyetja e fundit do të jetë një përgjigje të shkurtër nga të dy. Në Ballkan po tërhiqet influenca ruse tani që duket se amerikanët e kanë marrë seriozisht çështjen e Ballkanit perëndimor nga urdhri ekzekutiv për të më parë? Apo të gjendet një lloj balance tani që dhe dy liderat në një farë mënyrë? Apo do ndonjë territor? Ka një detant, le të themi. Çika dhe çipa, ju lutem një përgjigje të shkurtër. Ballkani perëndimor ka qenë ose të paktën pjesa e Ballkanit e cila akoma ka ngelur jashtë antarësimit në Bashkimin Evropian, që kryesisht flasim për Ballkanin perëndimor, është një hapësirë e cila aspiron e gjitha për të bashkuar në Bashkimin Evropian. Si e tillë, është gjithmonë më afër politikave ose ndikimit të sigurisht të Bashkimit Evropian nga njëra anë, dhe rrjedhimisht dhe detyrimisht në një farë mënyre me një ndikim më të madh dhe më pro, do thoja, amerikan. Nga ana tjetër, duhet të thënë që gjithmonë ka pat një interes nga shtetet të ndryshme për ndikimin ose shtrirjen e ndikimit të tyre në Ballkanin Perëndimor, jo vetëm të Rusisë, nga njëra anë, shikojmë një ndikim ose një përpjekje të shtrirjes së ndikimit edhe nga Turqia, e cila është një forcë e vlerësueshme rajonale. Gjithashtu do thoja që
Amerika gjatë tërheqjes të cilën përmenda edhe më përpara, ose të paktën në mos tërheqjen ulje në interesit kundrejt marrëdhënieve të jo marrëdhënieve të jashtme, po do thoshja ulje në interesit kundrejt Europës gjatë presidentës së mëparshme, por edhe rrjedhimisht edhe për Ballkanin ose tërheqjen e Shteteve të Bashkuara për nga interesi për Ballkanin. Urojmë që të kemi një rikthim të interesit të saj për të ri në këtë aspekt, por do thoja që sigurisht që Rusia ka atë interesin e saj geostrategjik në Ballkan. Shpeshherë e shohim me mënyra të ndryshme që përpiqet që të hynë ose të shtrinë ndikimin e saj në vende të ndryshme të Ballkanit, kryesisht është dhe është botërisht e njohur me ndikimin që ka në Serbi. Por dhe në vendet kryesisht nuk duhet të harrojmë që edhe aspekti fetar dhe përkatësia ortodokse është e rëndësishme ndonjëherë dhe ndikon edhe në është një element edhe në marrëdhënien ndërkombëtare. Kështu që aleati më i madh i Rusisë në Ballkan është sigurisht Rusia, por interesi nuk duhet haruar që interesi madhor i Serbisë është integrimi në Bashkimin Evropian dhe rrjedhimisht përfshirja e të gjitha vendeve të të Ballkanit Perëndimor në mos sot nesër në antarësimin në BE do sjelli detyrimisht edhe përkatësin ose rritjen e përkatësisë së tyre drejt aleancës me BE-n, drejt aleancës me ose shtrëngimin e aleancës me NATO dhe akoma edhe më shumë nuk duhet të haruar që pjesa më e mirë e shteteve të NATO-s, të Bashkimit Evropian janë anëtare të NATO-s, rrjedhimisht janë dhe aleat strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qipa? A, mendova se e mbarua të ditë qika. Pa problem. Për shtypja ime është, sigur se thash që Zoti Biden ka bënë një vit kuqe në Europë, Zotit Putin, dhe mendoj se kjo vija kuqe përfshin dhe Ballkanin. Është, Washington ja koncepton shpesher ndryshe dhe shumë më mirë se sa vetë Brukseli ose vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Faktin se siguria e Ballkanit ndikon në drejt për drejt e siguria e përgjithshme e Europës. Mendoj se brënda kësaj perspektive ai ka rritur angazhimin sigurisht, por besoj se në Washington ekziston vedia se duhet të ketë një refuzim të avancave ruse në rajonin ton dhe të influencave të ndryshme që mund krijoj. Është e vërtet që Serbia mbetet aleatja kryesore e Rusisë në Ballkan dhe shërben pikërisht për t'i dhënë këtë dozë influence. Mendoj se do të ketë një angazhim më të madh nga Shtetet e Bashkuara për të zgjidhur konfliktin ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, konflikti i tejkaluar tashmë në çdo kohë dhe pritshmërie, është një përpjekje e rishtazi, ishte vizita e Zotit Palmer, po mendoj se në këtë sens ishte edhe një konfirmim nga NATO-ja për angazhimin në Kosovë në lidhje me çështjen e sigurisë dhe Kosova dhe misioni KFOR ishte përmendur në komunikatën e përditshme të vendimtarëve të NATO-s dhe ishte një sinjal i rëndësishëm për të thënë që angazhimi i paktën në çështjen e sigurisë do jetë konstant dhe nuk do ketë asnjë lloj lënje pas në vëmendje të Ballkanit dhe të çështjes më problematike aktualisht. Ja jo në mjetë Kosovë dhe Serbisë. Mirë, takimin e pam pasojat mbeten për të parë, dhe atëherë mbase do të takohemi, do të shihemi edhe së bashku. Falenderojmë shumë për praninë dhe jurojmë ditë mbarë. Ju faleminderit.